Zgjedhjet për kreun e degës së Partisë Demokratike Durrës pritet të zhvillohen në datën 23 prill. Dita e djeshme ka shënuar afatin përfundimtar të kandidaturave pranë Komisionit për Katës. Por, cilët janë ata që do të garojnë për të kryesuar Selim Blu të qytetit bregdetar? I pari ka qenë Osman Stafa, ish drejtuesi degës në harkun kohor 2014-2016, që ka bërë me dije që do të garoj për këtë post. Ndërkaq, ish deputeti dhe ish drejtuesi degës Igli Cara ka zgjedhur rrjetet sociale për të njoftuar se do të garoj më 23 prill për të fituar votbesimin e demokratëve dursak. Një vendim bazuar të reflektimi i thellë, shkruan ndër të tjera në postimin e tij. Po ditën e sotme, Ardian Muka konfirmoi për Adrianet se do të jetë një tjetër kandidat i kësaj gare. Duket se 23 prilli do të vërë përballë Osman Stafën, Igli Carën dhe Ardian Mukën, nëse nuk do të ketë ndonjë surprizë në këtë zgjedhje që do të vendosin se kur do të marrë drejtimin e degës së Partisë Demokratike Durrës. Ndërkohë që fjala e fundit i takon antarëve të kësaj force politike që do të flasin me votë këtë të shtunë.